Sindroma Down dhe fibroza cistike janë anomalit më të shpeshta genetike në popullsin shqiptare. Mesatarisht, një në 60 lindje nga nënat mbi 30 vjeç është me sindromën Down, por mjekët po vënë re dhe rritje të fëmijëve me fibrozën cistike. Gati 7% e popullsisë shqiptare është mbartë se kësaj sëmundje të rëndë, që kryesisht prek mushkrinë. Mjekët rekomandojnë çifte të reja për kryerjen e testimeve genetike për të zbuluar errët, defektet e trashëguara. Të shtuara janë sindromat, kryesisht sindroma Down, që njihet si trisomia 21, por kohët e fundit janë identifikuar dhe fibroza cistike, të cila duke qenë se është një sëmundje gjenetike që ka një gamë të madhe mutacionesh që e shkakton, prindrit janë bartës të këtyre mutacioneve që nuk i njohin dhe nuk e din që janë bartës, dhe përfundoj në lindje të një fëmije e cila diagnostikohet genetikisht me sëmundje fibrozë cistike. Sa më mirë dhe sa më sakt të kryet testi që në javët e para të shtatzanis, një test genetik i besueshëm do të thotë një test përmes amniocentezës, në momentin që identifikohen këto anomali, atëherë zgjedhja e çiftit nëse do e mbajnë fëmijën apo do zgjidhin procedurat e tjera është gjithmonë një alternativë. Vitet e fundit në protokollet e analizave të shtatzanis, po aplikohet edhe testi genetik, i cili zbulon anomalitë trashëguara të fetusit. Në rast se analiza ngre dyshime për defekte genetike, gruaja i nënshtrohet testeve të tjera më të detajuara. Por kur flitet për autizmin, edhe më i përhapur se sindroma Down, gjenetistët tregojnë se ende nuk ka një analizë që mund të zbulojë spektrin që në fetus. Nuk ekziston një test i tillë, edhe pse komercialisht shumë laboratorë privat ofrojnë teste skrinuese të cilat identifikojnë spektrin e autizmit. Në fakt ato janë teste skrinuese që përdorin një teknologji shumë të avancuar që identifikojnë marker në pothuajse gjithë gjenomën, por përderisa nuk ka gjene specifike që lidhen me spektrin e autizmit, atëherë këto teste janë teste kryesisht informuese por jo diagnostikuese dhe nuk e tregojnë nëse është autik apo jo fëmia. Pra, ende autizmi ngelet të diagnostikohet pas lindjes. Gjenetistët thonë se anomalitë lindura janë shtuar vitet e fundit edhe për shkak të faktorëve të tjerë, mjedisor, mënyra jetesës, por edhe se çiftet po bëhen prindër në moshë të madhe.